Mas shumë vite shkthehen klas, shkeli edhe herë këtë tapet mrekullueshëm me këtë stadium, të cilët na kallon emrin, që është e vërteta, por njëkohësisht edhe shumë i gëzuar në këtë përvjetor të Vllaznis. Që gjenë e rastin falenderoj patjetër klubin Vllaznia, por edhe në veçanti miqtë, të cilët nga Kosova erdhen për të na respektuar dhe besoj se u arktunin edhe ata natyrshëm edhe na. Do të them emocione me thënë drejtën, pavarësisht se ndeshje po thuj arktuese më tepër, gjithsesi në fund fundit ndeshja ndeshje, goli është gol, edhe dëshira për të fituar vazhdon të jetë po e njëjtë dhe nuk na mungon. Tesa si ne u bë direkt prej tyne për ditëlindjen e Vllaznisë. Ishte me nën një gjarë e bukur edhe për Shkodrën, edhe për Vllaznin, edhe për gjithë publikun si bëhet një ndeshje miqësore. Por marrësh parasysh nën knejësia më e madhe është të lush me këta lojtarë, duke filluar prej të hyjmë janë me rrall, është knejësia pa pamë. Të paktën shënova se thash janë një pjesë e karrierës time. Vllaznia dihet se është shpirti, zemra është Vllazni, në duke ditë edhe që ka marrë pjesë në kampionatin e Kosovës me Ferizaj, pra ishte një knejtësi e dyfish për mua.